Dhe thot Peri, thot Abdullah ibn Selami, këshillën e parë që e kam dëgju nga goja pejgamberit Allahut. Por sa ka ardhë pejgamberi Allahut në Medine, ishin këto fjalë: Ja e Yuhannas, efshu selam, wa taimu ta'am, wa silu l'arham, wa sallu bil lejli wa nasu niyam, të dhullu l'gjennet e bi selam. O ju njerës të përhap në selamin, se selami vledhët të ndërshëm i afron dhe i bashkon zemrat. Selami përshëndetja me selam nuk është përshëndetja arabe si që pretendojnë dhe mendojnë disa njerës. Po selami a përshëndetja Allahut Azze wa Gjell që jam soj Ademit Alej Selam para se me qenë arabet. Selami është përshëndetja gjithë për nga merve të Allahut. Parat nga emnët e Allahut Azze wa Gjell është es selam. Nga emnët e gjennetit as selam. Nga thirjet e pejgamberëve të Allahut kanë thirrë në selam, dhe selami është paqja që duhet të mbizotëron mbi mbar njerëzimin. Për atë përshëndetje e muslimanit, as i thonë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përshëndetni ata që i njeheni dhe ata që si njeheni me fjalën e selam. Dhe tha pejgamberi Allahut, s'keni për të hindë në gjennet deri sa të besoni dhe nuk keni besu si që duat, deri sa ta duni njani qetrin. Tha që ju tregoj për diçka, nëse veproni, Allahu Azze wa Gjell do t'ja shton dashnin të njani qetrit. Tha efshu selam e bejnekum, tha për hap në selamin mes jush. Pra me pos magji halal, me u leju që me i thon diçka magji, a zhëllet të ndërshëm selamin. Për atë shok të pejgamberit Allahut, nëse i ndonte ato një pemë apo i ndonte një gur, i ipshin selam njëni qetrit. Dhe transmeton Enes ibn Malik që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e mësoj Enes ibn Malik që Enes ibn Malik të i përcjellë këtë fjalë dhe të na mëson neve, dhe tha: jepni selam kur hini në shtëpitë tuaja, jepni selam kur dilni prej shtëpive tuaja, që bekimet e Allahut dhe bereqeti Allahut të zbrese në shtëpi. Ka thonë dietar, dhe nëse nuk ka kur kush në shtëpi, jep selam, nga se selami është shkak që e zbrit bereqetin e Allahut Azze wa Gjell në shtëpi.